Trenjakët e parë të vitit 2019 kanë përfituar çekun e bebeve. Foshnjat erdhën në jetë në maternitetin Koçë Gliozheni në Tiranë. Ashtu siç ishte premtuar, prindërit morën 120.000 lekë për secilin prej trenjakëve. Ishte vetë kryeministri Edi Rama që dorëzoi çekun. Me këtë rast e sqaruam do të pyetjen e famshme që si është bonusi kur janë tre, kështu që kur janë tre, të gjithë marrin si për tretën. Ëh? 1 milion e 200 mijë. Është pak për kanar me dualitet të bereqet. Nga fillimi i vitit janë 2200 bebe që kanë përfituar bonusin. Qeveria vendosi shpërblime 40.000 lekë të reja për fëmijën e parë, 80.000 lekë për të dytin dhe 120.000 për të tretin. Prindërit kanë mundësi tashmë të regjistrojnë fëmijët e porsalindur në sportelet e gjendjes civile të hapura në 37 maternitete të vendit, duke lehtësuar kështu procedurat.